është lindur dhe rritur jashtë Kosovës. Por, Gjuli Krasniqi nga Prizreni, qyshe vogël, gjithmonë ka pëlqyer veshjet tradicionale. Prej kur jam kone vogël, gjithë kom pas qef, dalama, jeleka, dimie, edhe që asisene kom pa, edhe te mami, edhe te teze, te kusheri, kom pas qef në vesh maheret, po s'kom pas mundësi, se nuk jene jetu në Kosovë, edhe gjithë kur kena artë këtu në ajdarësëm, ju më vesh në ajfustan ose diçka ma tjeshtë, po kur ka artë drasti për mu martu edhe une, tani kom vesh. Hera parë kur e kom vesh, u konë për kanë gjegjin tem, edhe prej atëherë do me thonë gjithë jo munu me vesh për gjithdo rast, për bajram ose për darësëm. 33 vjeçarja është shumë aktive në rrjete sociale dhe për këtë mbështetjen më të madhe e ka nga bashkëshorti i saj. Për krahje, shumë mirë kam edhe prej burit, shumë e madhe, do me thonë pa burit, jo që nuk kisha mujt me bo kur gjo, pa më nuk kisha dashtu në me në konflikt për një foto ose për një veshje ma modern për burin, po edhe ai vetë me rëkli është, edhe vetë ka qef, edhe vetë kur dalim shopping, ai po ma bon blej këto shkurt, ose s'ka lidje qka është, ama atë po të pëlqen ty, ta një mere. Do më tonë nuk e këqyrë me mnal, edhe në fillim lidjes na kur kena nisë, ai më ka njohët mu që është të qysh jam edhe tash. Edhe para se me njësë diqka edhe ma serios, do më tonë mu feju ose mu martu, unë i kom të regu, unë jam qështu të qështu jam. Ti ja donë me pranu, a jo, unë jam qështu, apo të pëlqen, a e normal, e ka pëlqy edhe ka pranu, edhe qështu të kena vazhdu. Pot me ditë, si unë e qështu e di, ku është vendi edhe situata, qështu mu vesh, qka mu vesh, normal, unë e kam djalin 8 vjetë, që në shkon shkollë edhe unë e kur po shkoj, me marë djalin shkollë, tjesht, si gjdo ditë, unë shkoj si gjdo nona, me farmerka, me trenerka, nuk shkoj si që shpodel normal Instagram foto për plajë, ose po shkoj si gjdo nona atje në shkollë, në borë, që mundeni me pa. Po, buri jem, mu po më bon 90% fotove që mundeni me pa ju në Instagramin tem, është prej burit tem. Normal, edhe na i shohë që na herë, më ma shumë buri. Ani pse ka 10 vite që është e martuar dhe ka një djalë, ajo shprehet se jeta e një gruaje nuk duhet të ndryshoj plotësisht pas martesës. Unë kam qef me pa krejt gratë, krejt qikat, pa varë, si që shëm une edhe si që shështë mami jem, krejt qoqet e mija, edhe shumica gratë të familja jem që shënë. Unë e për veti, jo që bojë që ka du, në gjdo aspekt jam të bisedu edhe me burin temë, edhe për punë, edhe për veshje, edhe për gjithdo sen gjena tu, kena një marrë veshje, edhe ajme mu normal kur ka senat të vetën pytje. Mendimi jem, nashta edhe që jom rritë pak jashtë Kosovës, edhe që më ka rritë një nona që është qështut, bizneswoman, do me të naju punon, e ka biznisin, babi kur nuk e ka nalë, gjithë e ka japë një support, edhe për mu është shumë normal, jo veç për mu, po për krejt qika. Ju në Kosovë për në krejt botë, që duhet me vazhdu jetën edhe mas martesës, qysh është mas mirë ti normal në mendë krytë, me bo krejt me stilë. Kom jetu jashtë Kosovës 24 vjetë, është shumë ta një jetën, edhe kom pas një lifestyle krejt tjetër, se këtu qikat Kosovë, jo tash, po para 10 vite, po foli. Mami jem u konë bizneswoman, prej kur u konë shtatë zonë me muaj, ka qelë salonin Bukurisë, edhe unë jam rritë me qësi sene, ne për krema, ne për shminka, edhe normal edhe unë e kom dashtë me vazhdu atë profesion, qësh e kom vazhdu. Krena kur kom ardhë Kosovë, stili jem edhe veshje jem, u dokë si pak, s'po du me tonë, skandaloze, ama jo që diqka mundesh me pa gjithdo ditë. Si do mos me një qytet që është Prizreni i vogël, edhe i ka dok njerëzve që e doni, gruja e donit, që ka ka vesh, që është ka dalë, ama une prap kumë vazhdu, që është kumë menu, se për mu është familja normal në vend të parë, edhe
pa me para se me bo diçka unë gjithë njëherë e bisedoj me familjen tem. Po ashtu, një raport të veçantë ka edhe me vjehrën. Me vjehrën tem e kena raportin shumë mirë. Po kalojnë shumë mirë. Tash qysh jam shtatë zonë, po ma bon shumë qefi, po ma bon pite, qasi sene që po lypi me angër. Po ma këqyr djalin, shumë mirë po kalojnë. Tune kam vjerën me mbules, ajo prej fillimit, edhe kur jam kon lidje me burin tem, edhe kur jena feju, edhe kur jena martu, kur s'ka komentu veshjen tem, stilin tem, kur gjo keq në atë aspekt. Edhe mas 10 vite martese me burin tem, jena si ditën e parë, nashtë edhe ma shumë, se tash jena njoft edhe ma shumë njoni tjetrin, edhe për punë të shtëpisë, për suport në punë, për çdo sen, ajo është këtu me mua, a duna me shku në dikun seminar për punë, ose a duhet ajë me bo detyra me djalin, do me tonë nuk është veç obligimi jem djali. Na e kena djalin 8 vjetë, edhe e kena këty emrin e vjerit, se buri jem kur ka pas 9 vjetë, i ka dek baba, u konë smutë. Edhe në fillim lidje na kur kena bisedu, se na jena kon lidje larga, jo kon Kosovë, unë jam kon atje. Edhe kur kena bisedu, ai gjithë u kon, jo gjithë, po shpesh u kon pa disponim, kur ka fol për babin e vetë. Edhe shumë fillim lidje, në është tani mu jena kon bashkë, unë i kom tregu, hajti mos tani, na kena me pas një djalë, edhe unë kam me jaktu emrin. Edin. E tani kur komet shtatë zonë, kur kena këqyre dhe gjini, doktori ka thonë që është djallë, a i s'ka besu, doktora është një medjallë, a është një medjallë, u gëzu shumë, se ka ditë që ka i kom premtu. Po, tani kur kena shku në komunë me registru bebën, kur në kanë vetë atje, si e ka emrin beba, djalli, unë e kom thonë haki. Ndryshe, Gjuli është në pritje edhe të një fëmije.